Mirëmbrëma të gjithëve, sonte po filloj emisionin Vezën Verë, në një ambient shumë të mirë që na ka mundësu Mons Pullhia Maleve në Jezerc. Sonte kom zgjedh musafir dy shokë të mi, jo rastësisht, Ardin edhe Mirdonin, mirë se keni ardhë. Po mirë se gjetëm vini. Pse jo rastësisht? Rastësisht. Se që tu janë kismet mas emisionit. Ah, Ashtu një farë naje. Ka shumë sene që kanë ndodhur jo rastësisht. Koka, gat koka. Ç'buje dhe bre, qysh keni kalu, qysh mi me shku në Amerikë pa, pa neve, qysh kaluta, se na kem bashkë ne, kanë ju një një pesë herë një konë. Trumpit. Pej të poshtë. Beli Trumpi ka çu hund pak me ty. Po. Ah, tha herën e kaluar, tha kon s'ma ka qenë telefonin, tha mu ka zhduk, tha kena pas me dal një darkë me hongër. Po na kem Texas e sa ne ka zuar që kem. Po isha me me a bo luk, po ah, se sheke. Se s'drane ke. Qysh kalut mirë? Mirë, po. Mirë, Amerika, mos si Amerikë, tash ja kena marrë dorën. Po, po, non stop në Amerikë. Unë kur u po. ktheva kisha pak telashe me gjuhë. A se mësova këtë anglisht. A di çfarë tha? Bi marr vesh ta mjau, kthy na po mora. Kisha pak problem, po Ua, e, e me gjumë, unë menova që të thonë me gjumë, menova që me gjumë, po thonë. Jo, mër me gjuhë, gjuha, gjuha, po, pak po, po, problem. Kur po kthehena në Kosovë, se, a vëden, unë... Veç anglisht, anglisht, anglisht. Shumë, shumë si anglez, a vëden. Po. Edhe theksin e ka. Kur unë po Trumpi, tha, nuk po dallohesh. A krejt si na, tha je. Kallzoj, kallzoj për cilën pjesë të New Yorkut, tha New York jo, i ult. Tha se ç'është thash, theksi tha që e ki. E me gjumë, po keni problem kur po ktheheni sonë, ka po kam shumë problem. Unë kam për, ma shumë problem kur po kthehem. Anej ma, ma lehtë po më stabilizohet, se kjo jeta jon me najt çu deri në 3 4, tani anej pi bjen taman, në 12 më na nxën gjumi, po bona djali mirë, mashallah. Tash të keni pas edhe po edhe kohë më të mira. Fantazi u. Po, tash u kon kohë e mirë. U kon edhe botërori. Po, a, a, a mujt me shku me pa? A, e po, Ordi, Franca, Franca, jashtë stadionit, se mrena së lirë, jashtë aty ishtë nalë, Franca. O, bim bileta më e lirë 1500 dollari, thash Mirdonit, me ditë që Mbappe vjen na vol për zdërsh, edhe ka gjysa vjen në në 1500 euro, nuk, dollar se jam. Se Ordi, në jo marakli futbollit, po shkoj, po shkoj. Ai thoi, çe ku e ki ma, ma nga se ke pos kur. Edhe këtu i tha, top thash taj. Tha, po. si, ma mirë tha shumë televizor. Si televizor si qëtu tha njëjtë, a? Hajde po thash. Hajde, hajde. Unë nuk e kisha lon bin kur nëse e kam një qef, mu para nuk më nal mos me bo. Apo më kupton, nëse unë e kam qef futbollin, 1500, 2000, 3000. A ti si je fan si futbollit shumë? Jo, jo. Unë jam në tenis, diçka. Po edhe më edhe një nik. Sportet milionera. Jam kon golf me lu. Djem të burra e marrshin një vashtoge, e i msheqin topit me shti, thash o djem bre. Jo, nuk pa lidhje. Nuk po. Ja, u ku kjo edhe ka na ke var lojë kështu me shti. Qysh e ka mos emrin? E ka mos na, më interesant. Milaimi e thë. Milaim se i ka të shpejt. E dhire, e dhire ma që të Milaim, ai ai e kallzon. Për ndryshe aktiv jeni shumë. Mramje, po jeni të pas në lon s'kemi në dorë, nuk është i jemi. Nënshkruj. E din ai polici që ka thonë, nënshkruaj që s'po nënshkruan. Tha i shkrujti një dënim, tha njani, tha e, e kish pas bo një farë gabimi kjo gjatë nenit kur e ka bo, tha, pi thot, nënshkruaj, nënshkruaj, e din për me më konë gjoba Valide ky s'e nënshkruan ky e ja nis e kupton. Okay. Jo thot s'po du thot s'e nënshkruaj s'e nënshkruan. Edhe tash qysh me dorzu ky e din çaj ko mu anku edhe ko me ja qit poshtë thot. Okay. Nënshkruaj dhe që s'po nënshkruan ai. Tu kallzu ky, tu kallzu si, si fure ky këtu. Unë e kesh, policia më nalin më dënojnë, pse po kesh. Unë me polic. Kështu që a ka mundsi? Mos i përmendesh. Po mos kesh vëlla. Po s'po muaj se kanë herë po janë edhe. Edhe nuk dënojnë policia veç pse kesh. Jo, jo, normal, a peshkeli ka pak gazin ma shumë kanë herë, po. Telefonin me preku kanë herë. Ma shumë veç me pranaj kollën, kështu se. Po, e sa, edhe unë tash jam jam vedisu se kom pas patent. E din policia krejt. E tash jam vedisu e kom bo një farë magneti. Edhe pe pe përdorëm kështu. Ky çash mirë do vazhdoj ka qitë edhe lën aty. Se sa për magnetat ju. Sa për bluetoothat ju. Po, Qysh qe si konga e fundit? Mira? Mirë bini, u pëlqy, u pëlqy tepër shumë edhe e ka një një, një ngjyrë është uh, anëm pak edhe ka asnjëherë sytë e mi është pak një Po, një qasje çaj- çaj- bote çaj- pak a shumë, çaj- çaj- edhe njerëz e kom pa që e, e kanë dallu, edhe edhe fillimisht se bashkë e kena bo, ë ka prek pik qaty ku kena dasht. Është realisht para dasmave, sezonës të verës, e ka është tu e pagu veten atë çat çaj muni jonë, kështu që mirë shumë. Po. U e kom po edhe video që e kanë bo. Po. Po, po edhe qëllimi u kon çaj i i, i dasmave, asnjëherë sytë e mi e kënonin dasma, po normal. Po natysh. Asnjëherë sytë e mi knohet në çdo dasëm, ka çifte që e lypin me knu në hyrje çiftit. Ë masnej kur dojnë procedura tjera që kanë kështu me violina e me do procedura që i bojnë pak ma ndryshe, e lypin kur nisët çifti bashkë mas darkës, dojnë gjithçysh me jau knu qatë kongë, është një farë himni që na identifikon pak a shumë, edhe është edhe një, jo një, po është pak konga jonë ma e suksesshme deri tash, kështu që pa dyshim kur jena aty. Po, edhe albumi ka pas, këtë kongë që janë ndëgjume. Po, prej albumit do të vite te kështu nëpër dasma e kena që nuk ja huq. Është kështu kongë që ecë mirë. Po. Po, edhe i pëlqejnë shumë njerëz. Ky albumi këtë grubetin ka pas mirë, Hana, krejt janë konë të mira. Kur albumi, nuk... albumi tjetër, a ka naj, naj, naj lajm, Ben e kena fol. Besoj që del javën tjetër. Edhe vini thonë, okej. Ah, okej. Javën tjetër. Nuk është se kena fol me Mirdonin, ë bile jo në fakt një album, kena dasht diçka një EP me bo, po sinqerisht pak diell, jo që është punë e jona krejt ekipës, po unë për vete e kom shumë për zemër, e pak problem është me bu një projekt tjetër, Mu se përsërit që ajo gjithë menon me tejkalu qatë suksesin e ma hershëm. Masnej, po është pak të lashëm i zgjedh kongë, nëse realisht na demo e din edhe ti edhe kur punojnë na kena kogja shumë demo që si kena të knume realisht kështu për me dalë në publik, po cilën me zgjedh me vetë, po cilën me bu bashk. Kështu që duhet me dalë një ditë mi zgjedh kongë, cilat pi qesëm edhe me bu një EP. Unë po bes, u konë që ajo energjia dhe koha edhe për një me u konë një përkushtim që na edhe na knos të punu, po e kena pas bo tamam si punë kështu pushime gati çdo ditë. U konë një farë regjimi. Edhe po u konë një farë regjimi deri në ditën e fundit, bile po m'dalin tash videot në Snap, apo s'po i kena bo. U konë një farë loje me futboll. Ty po thosë se me aeroplana, me aeroplana. Me aeroplana. Ja që aty e ka valla. Po. Ja me aeroplana. Po se ka ndihmu shumë për Amerikë, bine. Po. Në momentin që u stabilizum në qiell kështu, piloti dul, flejti e mora. E piloti tha cabin crew please Mirdon Pacolli tha para që të tha këto. Po është i rrezikshëm. Ja nisi me mu shtyme do tani. U taki kena ta pjesë s'jam shejka. E verës e ne të rezervum shumë, e di. Realisht data di ka Adnani, e di që na ka thonë është një verë kogja e nxehtë, bile sot e qiti një farë story, tha, në plazhën më në me po ishte dalë dikush tu i la tepijat ajo shkumave kënë si E, po, e, po. Ta si këtë plaza që shto, a? Po po shpresojna që i kena naj dasëm deri tash pi bojnë, e bile që aty shkojnë edhe Mu shohin. me shku ditën ma herët. Kryesisht ma shumë dasma keni, a? Po, kryesisht. Cilën pjesë jeni ma shumë të rezervum, a kështu si përgjithësisht kështu, ma shumë, më thonë, në krejt qytetit jeni ka pak, a? Jena A keni një zonë ku jeni të ftu ma shumë? Me tregu drejt, Prishtinë, Ferizaj, i kena pas pak ma shumë dasma edhe Pej, po jena edhe në Tetovë, jena në Strugë, jena edhe në Ulqin, po në Ulqin, jena në Shqipni, do me thonë, jena kudo në fakt ku ka shqiptar. Qito pjesë jena konë kështu ma aktiv, edhe shoh tash që po shkon. Me që se pe cek që jenë, domethënë, në pjesën e Maqedonisë, në Shqipënisë, te pjesa e repertoarit? Realisht, na ton po, bin te na është një sen interesant kur na thirrin, na kena pas raste kena shku n'dasëm, edhe jena mnu mu përshtat me dasmort, me venin ku jena, edhe ka ardhë dasmori na ka thonë, a ka mundësi mi knu kongë të juja. Edhe sinqerisht Qështu që sheni e po, knoni, po. E tash është një trend ndryshe kur e don dikush ardhjen e Mirdonin, tash E realisht ata pe dojnë për çat muzikë që e bojnë. Sakt, shumë mirë. Edhe ja bojnë atë qefin me tregu drejt, po pikërisht ky rast ka ndodhur në Tetovë. Dhëndri edhe na i knum ato 7-8 atje me erë trandofili e këto që janë famshme po. Edhe po vjen dhëndri tha A bën be vlla tha mi knu tha do kongë t'juve tha se a din ju kena përcjell tha mbege që për gajde tha i morëm na to. Tha është more na mi ju respektu për qefin e ju tha se na a ne ja kërcosim për qefin tonë tha o kthene qysh e dini ju. Në Shqipni, në pjesën e Shqipërisë? Në Shqipni realisht pak më allegro i po, kanë pak më të shpejta i kanë, po, e vërtet, i kanë pak më të shpejta, po qito kongë që i këndojnë aty është një ritëm pak më të shpejt, edhe në Shqipni jena kryesisht edhe me këngëtarë tjerë. Janë dasma pak ma të mëdhaja që ka 2 ose 3 këngëtarë mbrana dasmës. Kështu që ah, okay, aty e kena një farë luksi me, me, si me pjesë ndamë. Po, po sakt. Okay. Po. Kështu që prap na mbetet me i performu veç kongë tona. Kongë tona, po. Shumë mirë. Po secili e kënon atë pjesën e vet. Po, po e vërtetë, që po do të ardhi, ai që ai që ju thirr e din, po sakt. Na ishim na ishim Kavoj vitin e kaluar me një dasëm edhe ë ke plot Në fakt DJ para se me dal na, edhe komplet njerëzit u kcy në mes. Edhe henëm na me knu, edhe veç ulën komplet. Metëm veç çiftin mes. Na knojshim atmosferë, qa u bo, po vjen i zoti dasmës, tha bën mikrofonin veç pak. Tha, Ardi e Mirdoni, tha jenë, tha veç 45 minuta befasi sot këtu. Tha, nuk ka rend. Në Shqipni qysh është me këcy me rend njerë, doja, i tjetër, i Ah, tjetër, po, po, ata i i kështu që qono po, ata kryne. janë konë të Nëse prit pret rendin. në ren nuk ka, që të, se këta, kur të vjen reni ty, këta veç janë Eci, kanë eci. bashkë. Edhe mas ne, edhe na, u pasha zot, edhe unë e hupa, nuk disha çfarë të ndodh, tha, është një farë ndjenje e keqe, ti janë nis me knu edhe njerëzit me çullën. Thash, këta. Kanë thonë që këta janë të natën këtë, na që më Po, vonë. na thirrin Unë po. e po tani ide, thash e kthejmë në recitim krejt. Edhe kam një farë përvoje me Hajde, me recitim, tash e bëjmë më interesant. Ë, u kanë histori interesante në Tetov ose në Gostivar, nëse s'gaboj. Ke atmosferë, krejt ishin tu kthy, edhe i shkon një djalë, ardhi dhe jetë, nale muzikën. Qa u bo, dhe nale muzikën, nale, edhe kur u afrohet me fol të veshi me ta dhe mu kthehet mu pej larg, i thot, nale, nale. Po, unë s'disha çfarë po dën. Thash, okej, pas ka përgatit naj befasi, edhe nalëm na. Edhe i thot ardhit, knopa mikrofon. Pas jo nale E kanë si muzikën, tradita nej, që Knopa pa mikrofon. ja nisi një farë tallavaja tron, edhe Vallai, unë thash, i ka met mikrofoni pa bateri, thash, çka gjë, thash, pse pa mikrofon. Ja, po në thash, qefin. Ai nisi me knu, ja? Kur Ja, krejt më thënë, kushtet nja, ishin. nja 5 sekunda. Edhe se e mniti Mirdoni se qitë mire kena. Se merën vesh pa fol, e din edhe kë. Edhe nja 5 sekunda, e nis ata, a, u knash, ja ka fut ky ritëm, ba, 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 da, da. Ama se disha çka ka ndodhur aty. Po ashtu se disha valla. Knopa pa mikrofon. Se më po çka kena ik mi pru prej Prishtinës. Ne, mu, Këtë zërim. në 2004, 5 kështu. E kom të bo muzikë, u kon një ndjerë njëri me klarinet, Smiley. Edhe na kem të bo muzikë, krejt, erdh njëri tha, nale, nale, tha këtë muzikën. Nale, më tha, a ti me klarinet, tha, ti, tha, kope, tha, kejt, klarinetin. Dhe më thonë, këta më nal, na, Klarineti është. veç klarinetin kishef. Për juve dorë ka qenë është. Për juve tjerë jo. A, Edhe ti ke po muzikë përpara? Po, ma herë kom bo muzikë. Mu duket se ti me njerëz me dikon. Po, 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 ta ku dikon. Pak pa ta bo një 20 vjetë. Ah, okay. 20 vjetë. Gjenerat garant me këta të rit. Me këta të po, me Po, këta të vjetit tare. me lavin, me këta. Po. Ja kanë fshehë tash. Me Donin. A dhe me Donin ke po muzika? Po. Po, okej. Jo, po me Donin se pas na ditë. Po, po, Donin, afrimin, me krejt. Okej. Me cilën ke kaluar mas mirë ti? Me ty Mirdon. Jo. Ne kena bo muzikë edhe me Mirë Donin Po, e bashkë, di, po. mo. Ë, normal që me Labin, se... Qëre, me Labin. ne e dina me kënë ka kalu mas mirë, ti i dina Unë e edhe po këto bëj për historitë e publikun. bukura ato me Donin e me këta. Këtë i dina, po atë në E dini historitë e bukura edhe me Labin, na veç Po, shumë frikë na i të Po, mbash. Tash kemi me se keti kam të me shku me ket, një ka një, kemi me diskutu, komplet. i ka shtot. Pika, jo është tozi s'bë. E, s'pa. Se Labi pas e qënë, tha, mirë, tha. No, mirë, mirë shumë, po, qa me po. I Se di se koktu. thirrëm edhe Labin sonte, që të me bërë një varë tryeze të rrumbullakët. Vallojnë, që të ka veni, mu knos kështu me, E, me shtru. Qa po knojmë pak të them muhabetin, kthejmë pak. Unë i kam një dy këngë kështu në mene, po unë i kisha lënë pak ma vonë, si janë pak ma patriotike. Okej, Po, pak ma e matrona s'kisha po më po, na. po, Se kisha nis atje, i kam një Çe? dy këngë që s'qona sot pa i knu ato dyja, po Domethënë, Kështu që kishin nisë ko diçka mundësi pak ma që soft. më doni më çun volle këtë më ron nuja. Po, po, më për me Ajo çu për volle, volle? okej. Njona është tani pak volle e ronë, është një gojë fort e Edhe ronë. pse ky i ka shijet pak të çuditshme. Po thua? Nuk pe di çka çka ka men, po jam i Domethënë, bindur Ti se je sot si si Mi si ka si- zu, si- mi ka zu janë nisë të po s'di, po kështu mi thash një dy këngë që kom zgjedh, tha hajde okej, tha po prasodon çka po del. Kështu E që kshyrim. na s'din as send veç kemi janis. Okej. Ma E, unë e kisha dhënë një ide, ma mirë kënaj që tash hike gole se mos rrim në stres edhe unë edhe bime çka po kënaqen ato konga Ja, ma vu, ma vu, ma vu. Se ma vuni këtu na. Ma po se ti ko mundësi që një që është hec. Po që i pret kohën. Unë më mirë. Unë më mirë. Okej, çfarë po kënaj diçka ma qetë. E kishim këtu një balad, ë, mu marrë zani. Dhe kena pas bo edhe në studio. Po e kena pas këtu, e di që ju ka Edhe u- pëlqyer u- u njerëzve. pëlqy shumë, Kjo okej. okay. kështu TikTok trend, po Najt, më pëlqen, po zgjedhje mirë. Okej. Notën ku po përafërsisht? Mirdon, ku e kënani atë qysha? unë e kisha thonë me buq të ABCD-je. Me gishta. Po, po ama një notë e këshyrim nga i rrën njerë. Unë F G, E G, hajde. Sa mirë. Hajde. Mu marrë zani kur mos ju këndofsha Kur mos dashurofsha Mu verbofshin të dy syt Të kam darsa qeli yt Po nuk erdhe s'je me mua Pa ty jetën nuk e dua Kur. mos pafsha me këta sy, nëse s'të takoj prap ty. Të kam dashur e pa besë, të pata lule plot me erë. Sa të kam dashur s'di as vetë, për ty shpirti po më dhem. Të kam dashur e pa besë, të pata lule plot me erë. O sa të kam dashur s'di as vetë, për ty shpirti po më dhem. Tën, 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 tako je ka Se di pse s'janë nisë me bo muzikë ju ka pak. Me provu si. Provu aty. Test ke. A është test. Hajde për një mes tash. Një instrumentalist këtu në studio, atë janë nis, e thira mi ra në instrumente, s'është me rëndësi, edhe bëjke në stop, hini mi ra në kabinë, edhe në stop, e, i ra ke krejt kontra diçka që i tha ishane. Edhe i lash një 10 minuta, 15 minuta, ai më nek që e ky thash, a pja nisë, thash. Pa, E, E mi sa shumë ka fort. nisur për sa të kum thirr. Shumë fort. Që tash, që tash e prej karec. Bë, thash, Shkujmë. a pja nisëm që thash, po ta kesh ti ra, thash, ke ti ra, ti, ti qa doshte. Për qefe, u ka orë me ushtru. Ë, Mirdoni edhe kush është, kanë keni instrumentalist tjetër? Na punojmë ndasma me band pak ma gjon. Do të thonë fa instrumenti, nuk ka më rëndësi Po, kush. saksofon, klarinet, edhe jemi me baterist edhe tupan. Si perkusion. Ndasma, po. Okej. Po është edhe tupan që dojnë edhe në mes mas nej, varësisht edhe nëse dasmurt kanë qef, se ka dasmur që nuk preferojnë për shembull me dal kështu me tupana, e kanë Dikush kur e lyp ai e ka veç. Po, a? na e kem aty. Edhe në raste është edhe violina bashk me bendin. Sti e kena diskutu në emision të on, ma herët, a menon me bo një koncert live? A menon që është herët? Mos ja qit men. Unë jam shumë marakli i madh, unë des me ardh dita ku dalim edhe i knojmë këngë tona Se para ju keni njerëzve që na këngë dojnë. krejt që Po, bohen live. veç që unë menoj që Problem bëmi bo nuk e keni, me kënu nuk e keni problem. Jo, veç menoj që zhanri jon, e kërkon edhe një farë pjekurie pak më të madhe të publiku. Unë menoj që duhet me kalu edhe pak vjet që njerëzit me pas një farë nevoje për qatë koncert. Tash Okej. nuk hekin për mingu këngë tona, jena ndosma, jena në për neja, Mundësi menoj me që kanë, po, me- me na ngu. po. Kur vjen momenti për një koncert, unë menoj që duhet me pas një farë lloj pauze prej qityne, edhe milion njerëzit mi marr pak malli, edhe me dal me diçka të bukur. Edhe kur del me një koncert, besoj që është e nevojshme me jo veç me këngë të kalume, po me pruar një diçka të re, a din? Ose një album, ose një EP, e lën një emër pak a shumë që shpunojnë nëpër botë. E qet një album, një artist, cili do, edhe mas ne e ka një farë teme qaj koncert. Mirdon, ti si muzician, se këta s'po du me qitë në qatë pozitë. A mendon që krejt këngëtarët mujnë me knu në koncert live? Sta këngëtarë që janë ekzistues, që veç janë tu performu tash. Jo, Sa ka realisht. më kone e vështirë për krejt me organizu koncerte live. Realisht që ata që veç mujnë me performu, ata veç janë të bo koncerte. Okej. Po flasim edhe për Yllin, si artist ri, po edhe Sinani për shembull e pat një, Një tur tur, në e ka pas Evropë. bukur. Po, sakt. Ka gjë afër 10-15 koncerte në krejt Po, e Evropën. kom, po. Kështu që ata që veç janë këngëtarë të live-it, ata veç po bojnë. Është edhe një numër beg i madh që janë artista që kanë super vokal, po që qysh e tha Ordin nuk e kanë atë momentumin ashtu që tash që me e bo një koncert. Janë shumë të angazhuar, që për shembull na e diskutuam edhe me Labi dje, Po. janë shumë të angazhuar edhe me sezon dimrit, edhe me të verës, është pak problem me gjetë kohë për koncert, sa angazhimit vyn, sa prova, sa të i din këto Po. mas mirë, kështu që sigurt nuk është momentumi për çat artist që mujnë. E ka edhe prej atyne që ndoshta ju flen zemra, po është Mundësi si kanë. pak të lashe me dal. Se, unë e po. koncerti nuk bëhet me playback. Ajo, Jo, koncerti as është Unë mendoj që kanë ka mu filtru shumë që, e strada në qëtë aspekt. Edhe disa kam me pas pamundur. Okej, muj mi arsyetu ata që i kanë llojin e këngëve që nashta nuk Po, mund po. mu bo që edhe pse ki në Amerikë këtë reperat bëjnë live. Se nuk mund nashta një beat mu ekzekutu live, po mund mu lëshu beata me knu, me interpretu. Edhe pse ka shumë muzicienë të mirë që po realizohet gjithçka edhe live. Po, edhe Me live. një orkestër të madhe po foli, se nuk mundet me u realizu ë ndoshta shumica ka me katër instrumentista, është e Jo, pamundur as me ajo. 10 jo. Kjo duhet me kanë një super orkestër gjigande e madhe, ndoshta 40-50 veta dhe është e realizueshme gjithçka tani. Po, a menon që unë e di që ka, pse disa prej këngëtarëve, pa po merr, po gjithmonë po fusin edhe instrumentalistat të Shqipërisë në bende. A s'ka mjaftueshëm të na instrumentalista? A pse po Nuk e di edhe unë e kum pa E kum vrejt që sen. kohëve të fundit që Se unë e di që ka shumë instrumentalista të të mirë në Kosovë. Po. Nuk e di pse janë tu e bë që trend, po ne ka instrumentista edhe knejt mirë edhe ne, nuk e di pse Se për shembull Shqipëria ku s'ka marrë instrumentalistat tonë? Unë nuk e di, jem gjenerat më e re, neve na ka ra me bu muzikë edhe me muzikanta atje. Janë shumë profesional. Më pëlqen shumë mënyra qysh ata Nuk i diskutohet. identifikojnë Jo, profesionin. bini po. po thot, a na jem dëpt që i marrin ata, a ku është pro ça është ndodhur? Ku është problemi a pse? Mu një sen që më ka pëlqy te pjesa e muzikës në Shqipëni, edhe për qato kohë sa jem kon atje, është një dallim te jo veç te muzikantët, edhe këngëtarët. Janë shumë strikt sa i përket provave. Po. Na në Kosovë po folje për vetë edhe shumicën, mos preket kërkush, po na çtu jetojna. Cili do me dal me kallzu fore, unë jam gjendje me dal me secilin dhe me kallzu qysh është e vërteta. 90% s'bojnë Na prova. nuk bojmë prova, na bojmë prova, po jo që ashtu në përpikmëri. E atje qysh e kum pa që të mënyrën e punës e kanë pak më të mirë në aspektin e prova, na jem më të gjendshëm në atë idenë Na ma e spontan jena, spontanitetit, po. Po, Na e mësojna qysh një kongë, një repertor e shtojna në tubo live. Po, tubo sakt. live, ko shpesh herë ka Po, ndodhur. po, më ka Atje unë e ndodhur kum mu. pa me instrumentista, jo, edhe nëse kena pas një këngë diçka që su bu më herë se ke provu me ta, nëse e ke pas një sezon, ai ka thonë, "O, a din, herën tjetër a bëj, e mësoj një herë, nuk ka, edhe nëse e ka dit ai, po janë shumë vetmohues në këtë aspekt. Më ka pëlqyer shumë që ky sende ata. Po. Dhe unë e them te vetja, me mujt me integru pak më shumë, se ajo e mira s'ka fund, ti mundesh me kon një këngëtar i mirë, po provat, ushtrimet, tu ngu muzikë tjera, tu marr prej tjerëve, ti bëhesh më i mirë. Na e kem pak si të far comfort zonën kur Po stabilizohen. është edhe tjetra që në Kosovë është sezona shumë më e ngjeshur se në Shqipëri, po foli për korrik gusht, kështu që sezona në korrik gusht në Shqipëri është pak më e zbet edhe po kanë mundësi tani me i kontaktu dhe muzikantat e atje për Po lunzhal, po që sezona është më ndryshe, sakt. Atje nis pak më vonë sezona e verës. Për shkak diasporës në Itali është pak më e vonshme sezona e verës atje. Te na nis pak më herët. Okej. Po arsyetojmë që ashtu pelojmë. Qa po kënojnë na sonte qëtu. E, masinat e Deri ti Shqipënia. bojna koncertet. na. Masinat e Shqipënia kam një këngë. Okej. Albulena. E, qa, e, pse? Albulena, o mor prita, prita, dal sultano, ose të erdi dita, Skënderbeu, o prej majës kalit, si rrufeja, o po vjen prej malit, Skënderbeu, o ja bani ben, po të zura, o në Albulen, as një gjallo, jo nuk do shpëtoj, qa ku tokën, o do ta mbuloj, as një gjallo, jo nuk do shpëtoj, qa ku tokën, o do ta mbuloj. Bravo, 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 shumë. Shumë këngë e mirë dhe Vetëm se nuk, nuk di pse kena knu veç. Shumë mirë. A pe kënoni kështu live? A E kemi edhe pse me rastin se kemi keni herë kënu pas here, po jo shpesh kështu. Është kërku, e kanë kërku në sofër, këngën e Skënderbeut, mas nej e kena knu Albulena, mas nej e kanë lyp, jo, jo, ato tjetrën. Trimbi, trima, Gjergjo Kastrioti. Edhe atë tani. A pe lypin edhe këto, a? Po, ka dasma ku e kërkojnë. Se sofra, po menej, i kanë ato, se cila zoni ka do qefet veta, do, po menej herojt i kena përbash shqiptaria, po janë disa zona ku e kanë pa me qef me kënu një hero edhe mas ne, edhe pse Skënderbeu është i krejt shqiptarëve ku dhe që janë. Unë e këndoj me shumë zemër, e kam kështu këngë favorite. Cila ke njëna prej atyre këngëve që the Vetë se e kënu Valvolin. Po, a? Po, dhe. A qa tjetrën? E, ajo tjetra Te, është. te kryna na me Ajo është tjetra pak si nef është. Që këshër kam jetu Shkotëm po. Hajde. Kur t'ja nis në vaj Jo, se ja, ilahia. ja, pre, Që pasha zonë, qëre, qëtë kongë, mu më pëlqen shumë, e kum ngu tepër shumë. Na e kanë lyp me një dasëm tash në Amerikë kur kem. Baba i nusës fakt e ka kërku si kongë, edhe e, e kërkoj kongën e, një 78 e, qysh e ka emrin konga. Gojda. Fa, e, Fatushin. Po tushën e Një ditë herët në mëngjes, unë kur jam që oj fato, fato. Fato, fato. Po, edhe, Edhe ky e kënon pak ma E kënoj ma me melankoli, e kam një lidhje emocionale me Në qitë kongë nuk u zëmë ja po. Jo, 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 Po, jo, jo, jo. se. Qa Hasan, ku me hekti se ja Hasan. kum shi afrimit. Arë po që me knu jo. E cilën tani kongë? Ë, Hasan Aga. A ja ke knu? Jo. Bravo, hajde këtu tash kneje. Jo, nuk u Atje kom se ka problem knu, se nuk ka mujtë na- të marrë nalen, more, na- nalen muzikën. Ne kënën të bine. Ata ishin që ashtu, po jo se i pata kërku falje edhe e, u kon shumë i A kuptueshëm se të ke tija. dit, a? Jo, më e kom dit, po na nalen. Erdhën ata collës kanë tu e nal me me rrymë këtë në Amerikë, s'po të veshën o vëlla. Pse? Thash, U edhe një kry- kongë. u kry- Po, e është procedura tjetër, ai shefi i që organizoi ke ke kështu shumë profesional ata ke si ishim mësu vëlla na është adin se i lutim na këta organizator këne ka na janë më të kuptueshëm edhe një 10 minuta edhe Që orën ja bak. atje e heq tha o, edhe e Që na di që thot prej 10 deri në 10 e gjysë, dorka ta bjen 12. Kryen dy, thot S'është kryen tre. problem. Mirdonit e di që shku ja kish bo diçka, kës pe zhurmë së konë të e marrë vesh, kur po më thot ai saksofonisti që ke aty ai djali, tha o, po thot ose nalni ose e nali kompleton, e heku pi rrymë, thash jo mos të nal. Të na ishtim sa vjen 7, kanë 10 e 10 vjen njoni me grutu i nusja vjen edhe ai. Po, sak. Dhe s'ka E, pas ja, më ku. kujtu rasti me Arbnorin ndosën vend çiftit kur u hi. Ish momenti ë për hyrjen e çiftit. Edhe Ordi i fton krejt asmurt me ul ë, në për venat e tyre, ë kameramanat Qetësi. organizohen, po mendoj ndryshimi e rregullon ndryshimin me drita, këtë perfekt. Edhe gjithçka ish gati për me ftu çiftin. Tash ishte edhe një befasi aty, që kish me hi me njerë një këngëtar Është një këngëtar Shaqir Sërvadiu ka pas me kënu, Po, i nderumi. Ish me hi me njerë mas çiftit. Edhe tash Shaqiri jashtë e ka thirrë këtë djalin e zërimit tonin, edhe ja ka dhënë mikrofonin e vet, i ka thënë merre, shko montoma mikrofonin. Po. Po Që me hi ai direkt. Gjare çfarë ka ndodhur. Edhe Ardi thot me një duartrokitje shumë të madhe e presim me hi çiftin, Çiftin. edhe çele dera dhe hen Arbnori i zërimit me mikrofon. Gjon dorë. edhe këtë solla të e këshyr Arbnor. Edhe ata das më të menu si është e përgatit ai Ai plani është, ai diçka. është legjend. As nuk reagoi ke. A di që më kthy me thonë, "Hey, bish acke, tak tak, a din hiç pa e çu kryt." Edhe Ardi thot, nuk është çifti kë. Më thash, po e thash nuk është çifti, thash po si ta bën edhe çifti, thash nuk ka po shkruaj çto janë. Edhe ata. Kur ka ish Shaqiri? Apet. Jo, Jo. Edhe një herë me ja huq aty mos me. me çto Edhe me me besu se ke nusja tha ku me hi sonte unë edhe ashtu. a, Ç'është kina me ja. bo? Ordi, as ky ose Shaqiri, po cili jo vëlla. Pa ata dy dasmor që u shumë, tha i na hi dasëm gabimisht. Tha spenjo, tha që të qenë, tha nuk është që kjo. S'është Nuk që është kjo. ky dhondri. A be kënojmë Hasan Oka, na? E kënojmë. Ë, Çfarë note kena? Unë e kisha provu që F. Tani që do në ndrojnë aka gjysa nëse ta merr mendja aty se ti e ka e ka e ka si e ka si si trend, a ke po nisi një këngë diku thot ja. Dini ç'të kjo rrën mësu ma me mirë. kënu në Amerikë, sa shkove të fundit. Thuj që të modelo sa dush, shko ka dush, se pak shtu nuk i. A dhe ka dush, se pesho Dhe me ka qenë shumë. Po, ka, ka tendencë, kjo, a vëdim, po ja nisi F, tani dikur dal, O vëlla nuk i di se Valoni e ka zemrën e madhe. po me një valon kur gjë heq bes që. Çka Do të po dal. bilemi pas nga tre valona në zero. me, me valonën veç biletat, vëlla. Pa ke posa në bilet ato ke është. Hajde na koft për hajr. Koka kon oga Hasan oga Poj qon vjetat ka po turma holla Orsa tetën qikën po tureshe Ja ka niso me fole me keshe Te ty bashk e kanë lidh një bese Kur ti bojna ka 15 vjete Te dy. Bashkë keme hy në çerdeke. Një shtrik plak aty kish qëllue. Nonës tagës shkoje i ka kallëzu. None agës atër qa po bane. Nër bleglero nusën ja ka zane. Ka ardh dita dasëm e kanë boe. Me tupana e me kangatare. Me shyret nusën ja kanë prue. Hasan aga dhonër s'don me shkue. Daje miq me zor e kanë que. Pse nuk flet og nusja ju drejtue. As po dukem a pa që s'kam pru. Nice. Nëse se shkon gjatë tani kjo. Po, dhe kjo është histori. Po histori. Po gjyna me 15 vjet. E, Hasani, a? Aga. E, i barë më da. Dhe se e kom gu kongën se diqysh Hasan Aga na se na mësu mi thonë 15 vjet tani ka gjysa kur e merr vesh që 15 vjet i kam pos. Po ndryshe atëherë, ti që tash i kishe pos. Pas kon kjo kongë që tash në burg që një të dy. Hasani edhe ajo. Para me do Dukonja i ka tri strofa, halo tretën e gabën, dy me të zeja thot. Kjo 15 strofa, ketë pidi ka. E dën, se e ka kuptu historinë, tani e Edhe konga Dukonja nuk është pa histori. Mirë tam kur e kom pas 15 vjet, se masi e qeli Aty së e di me e di me mosh, okej. Qa ke bo për herë të parë kur i ke bo 15 vjet? Shko dikun pe letë shko Sëni më vatëm ble. Jo me s'ta kam le sonin. Fleki keni bërë enët ju për sonin, po 15 vjet ju. Soni 15 Pasha vjet. zoti që se sënin e parë mirë doni ma ka ble. Për e Po, mënda, po. Edhe Adnani e ka një të mirë. Po e ko ka. Se këta me numra po dojshin. Ka të I që më bleta, para me do, Adnani i luan shumë Sani. Vini i bleta sën e këtij, ta numëron men, u deshke me mshef sënin prej djallit të Adnonit. Djali Adnonit që i kash, ordi që i kash, unë i blesha sën e këtij, na është që jem të bo, mëre. është këtij qa mi blena, e alti këtij, qa mi shumë. Jo, ne s'kam lidhë, s'kam qef me lutas. Jo, bë kanë janë me shoqëni, e kanë. Kam qef me ditë, po s'e di. Nuk je keq, besëm. Me çto po luj ka pas. Edhe Po lloj bëll mirë. Unë vonë e kum e kum kuptu se këta po theshin po shkojnë apo luajnë asëni, po si shsëni ai. Qysh? Veç ish mu arsytu, po shkojnë atë dikona, vëdin. Pa. Ke tjetër ka po Forte shkojnë. pika 7 më. E ka, e ka telefon, e ka telefon. E këtë Ren, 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 stash të go. Veç mos kesh bini, se tash për ty jam ku duhet të faqen tonë. Tash jam duhet të faqen. O, be, mos Stash. para sezonës më re. Ja, ja, di krys kemi shti. Ko dur. Pasha zotin. Ku jam pijet vëlla. Ja. Ti tash dur ti ki. Zakonisht kjo vjen me pije. Unë i kam dy pyetje pak ma Dikun Qysh ja kena keni mi shti huq. dy që durta? ja, e, me ran. Merel, merel, merel. O, është po du me kështu, qysh e dora. dora. Pret, kolla pishtene. Kishti dyja se këti vynë dur, të në më i këne edhe me stallak. Okej. E cilla me të majtën. Ah, okej. Hajde me ardhin Benisi. Cën e ki mamzet. Se na i sen, kemi përgjigj të krejt. Okej. Cën dorë e ki Lehtë mamzet, keni. ordi çato është niste. Cën dorë e ka mamzet, çato ne tash. Ti shtin e të sollës, djatën. Unë jam i Ona, martuar, s'kam ona. nevojë me shti dorë veç. Unë e ku me bua mirë donin. Ja te tani kë, ja te. Okej. A merena, edhe ty? Po s'na 23-ve. Jo, ja, veta, veta kena. Edhe shkrihet kjo. E, jo, jo, se nuk O, lloj, kemi pas Jo, se se ka i marrë kam zet. do pyetje dhon për bie. Hajde, okej, ba ba shti solo. Jo, more. Okej. A ko të moca, çfarë ti kështë? A a Mi të leta i kis. a jena okej? Ja, me shti ka gjë Jo, shte, shte. Shtene, va, mash. O, po më duket se na i ma bozin llotë këtë ne. O krysh. Hajde. O, mirë don. O, Mirë. o ku ku qysh po të nërë ka shtu dora? Okej. A ne ç'a pyetje, pyetje, pyetje. Personi që flet mas shumë në telefon me to. Mos thuj, unë se dolëm shumë keq. Nona. Okej. Atë atë ka refuzuar dikush për duet. Po more. Një e kalon kongën studio na Po ka. kena pikpyetje na këtë. Jo, ai s'ka refuzu, ai veç s'u ardh. Po e para më na. S'është refuzu më. Ja, nuk e refuzim. Sa Ka ka thonë po e ka kryen, ai na marr vesh me të, Ai veç po u zhduk thot- njëri. po thot Ta me gjë. mytën dikush. E, A të ka thy zemrën dikush? Pa, i, me thy zemrën jo kështu copa copa, jo, po kena pasë e na kësi për Jo, ja. copa, Okej, copa, ai artisti që më i ke si kam shumë. më i mbivlerësum. Ë, ma i mbivlerësum Black Coffee. U kry. Së strekët. U kry, u kry, u kry. Leti ke pas. Ky e ka shumë Mirdoni e ka. Unë kam shtira? Jo, vallah, nuk Pse, është let, po e pse unë shtira? Çështo i kanë bo, nuk e di. Hajde, startojmë. 3 2 1. Ë, Vesi është më i Ose ka keq. shtimur dorën. Se ndërsa. Ja kuptova tash pse. Vazhdo me dorën e djathtë se këtë kjo të vjen për salla. Okej. E Allah, sti mos Allah. Jo, veç s'ka ka kiamet. ma. Vesi është më i keq. Se qeli telefonin. Allah, po shumë po Një këngëtar s'kishte punu kurrë me ta se këngëtare. Ufa. Qaj që s'na ka po duhet. Çaj, ku të bën, ku të bën, shkoj dora. Personi më i famshëm që e kin kontakt list telefonit. Ardian Goshi. E kom ditë për çdo. E kom ditë për çdo. Kur ke kojt për herë fundit? Ashtu e pikëzimit, ashtu. Ë, kështu për me kajt, me kajt, qi kam shtin shumë shpesh me kajt. A bden ashta veç qi kur të mi zgat dur shtë me më qaf, mu më shti me kajt. Ta zama nuk. A din se jam tip kështu i ndishëm se më shkoj dora. S'me i tas për si. E, mu, mu kap kjo okli për dorë dhe shafëm... Ajde bine. Mo, Jo, mo, po, po, se po, se si vin këti dora. Se kalon muzikën. Kjo kalu. Veç pak, veç pak, po, dy pyetje aty, dy one. Jo, ja ka gjosh bëni, po ka një bëni. Ti kotra ndaj po. Ti Are kotra. ka një, ka një mirë, are ka Kotra një. ndaj po në ti. Po gjoje një vëllazën e një. Hajde, bëni aty. Unë e shpejt, se si si keni ju menonin varoni. Ani se e- e menon ordin jo. Hajde. Atë ka metë herë lobi pare bërç. Jo. S'ka më por bërë. Jo. Okej, ë, unë i kam dy pyetje. Pagesa më e madhe në herë ë, që e ke marrë në studio kështu. 10.000 euro. 10000. 20.000, 10.000, 20.000. 10000, 20000. Okej. Ë, kush të ka lënë fjalë sin për herë të fundit? S'gozojnë më milion. E ki ndalu me kështu? Ja. E lupi ti për me. Mirë, s'ka më pyetje se unë si klet po më- po më kap kur peshoj kështu. Ku po shumë po. Ja, kush e ka qitë këtë lojë? Unë e kum po ë, përmes ë, ekranit televiziv. Kur e bëjsh këtë farë loje, Lobi. e kum marr, e unë e kum menu shumë thjesht. A dhe thjesht këtë është. Mollin e atij A e pe ç'e thash? si nis. A e pe? S'e di se ka A e thuj po. telebingo? A pe hekni qëto? Ekranin Se s'pesho Mirdonin. Ç'a pe kështu? Është më mirë unë jam kështu aty në me organizu pijet, mi shti këtë me boll. Po, me bo me varë, me varë. Ë, A kena marrë buk këtë mas emisionit? Po, po, po. Po ne Po, te hija e moleve nalt. A ki përgatit ndonjë sen interesant kështu? Special. Qa i Veç aty s'gjirojnë. Li. Oh, fitness të ditën. A po shoni fitness? Më shkruajti më herët trajneri më shkruajti, tha çaj të boj suva foto të hongër kreva. Tha ku ku për mu thonë zvi fitness thash asun. Ti ai të po. Po shtoni po, vazhdimisht. Po, po, po. Një aktivitet me pas diçka se E do sezon? Jo, në sezon jo. Çto deri ka Po apet me shku një herë në javë, dy në javë sa me mojt pak bën. unë për veti s'moj, s'mrri. Unë jam të shku ma shumë për me i bo uh, dëm trajnerit tem. Edhe se krejt trajnerat uh, e kanë një farë lavdate kështu me klientat vet, apo den, ai shkon te klienti vet, çashtu hen ti, bravo, këtu kështu, ti kështu. Ky jemi kur po më sheh mu. Ja boni mirë donë tha ku me qit një foto, tha dhe ku me qit rezultati pas 6 muajve. Edhe më Po dha pa botak. dhe pa, dhe s'ka rezultat, a vërtet. Tash ë, një trajner tjetër aty i kish pas një katër çika ju shtreke se cila trupin më të mirë. Edhe kthehna e kqyra këto tash të merrje. Kqyra pa klienti ki më. Ar kqyra pa klientë do të më pas o vëlla. Keq e ke nis, mbrapsht e ke nis. Po nejse. E përshëndes Adesin. Përshëndesim. Ë Adnoni vëllai më ka mit, marrë se thirrëm sonte, po s'di pse su su koordinom. Pasi Adnoni dhe Soni u kom vëllai. Adnoni Soni, ha. Ah. Po mbrami ai ko qef gjithë Soni me lujt. Edhe studio ka njerë pi studio darkë, edhe asmë këtë Po, ke përshkëndu. ka, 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 atë shokun e vet, honorin, dhe nuk ja prish shefin. Po, po, po. Ë, Qështu të ftoft, cilën këngë e kishim kënu? Që tash na kenë zonë pa përgatit, a di pse kena knu shumë kondë këtë të bini. Po. Ë një këngë të re që e kena Po. që e kena bu në studio që jo që na ka met balansu se na kena shumë këngë që e kena bu që kena Që janë që aty, po se sakt prit momentin. edhe u kon diçka. Me shoqni. Po. Ani, po, ne veç refrenin, bro, mos e këndoni krejt kongën, se tani mo nuk jetë interesant. Po, okej, okej. Hajde, okej. po, ne Nëse të kujtohet. Po, më shush jo, e di cila më e shesni që ta ku i ti ke thonë, Po. molli, ku e burë është. Ai shoqni, mos e nalta. A jo, e bujna, e bujna. Ku i ti ke thonë, molli shumë ka marrë pse kur u pam, si nuk ma ke thonë, moj shoqni, t'fala me mi bo, zemra mu ka dridh, dje kur e kam pa. Nice, kongë e mirë. Shumë kongë e mirë. Jo, kush o keq? Një maj zot. Shumë kongë. Kush është keq? Krejt. Kush o mirë thë. Kush është e nxehtë, ja. Kush është mirë se As floka ka i dul. I kam do pyetje, Hajde prajna. po. bashkë të doni më përgjigj. Ë, me cili, këtë me cili i kam bo. Sot kokori përgatit. Po. Cili vonohet më shumë? Mirdoni. Cili nervozohet më shumë? Ordi. I dha me ana. Çashtu është? Cili jeni më romantik? Ordi. Po, një marrë romantik. Po. Po veç pak, a, dhe para publikut, jo me njërin tjetrin se pasha Allahun kur mbylla s'm blej mu. Ai po e Se more? A? Qa E ke ke- e u ke dorën. E ke dorën, ç'a duhesh bojnë apo jo? Ë, cili jeni më spontan? Ja, Mirdoni ma spontan. Faleminderit. po. Cili përdor telefonin më shumë? Kë e ka një ë, Mo, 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 jo, policia. Jo, jo, për një me, nuk e di qysh unë e des me pas qatë sen, kur hen ordin telefon, ja bën e nol krejt atmosferën. E kam një farë mundësie, me bo kështu sta mikrofonat ambientin se marrin. E ki ato kështu minor Tak, jam telefon, jam tu shka mesazh. E shon ti lirisht nuk t'nin mo, është S'nin, i po, e kam koncentruar një në farë telefon. mundësie. apo, Kështu që ky e përdor më shumë. Zoti, më Okej, shumë cili bën foto më shumë kur ti jashtë vendit? Unë e bëjnë për foto për njerëz tjerë kështu. Marakli foto është Mirdoni, tani. Kryesor ky bën, ai bën për vete apo për dikë tjetër, ky bën Po foto. po, unë po ju bëj këtyne këta vi postojnë. Unë e meta me një selfie midis Amerikës, tash le. A mua e fort të dorë po qef selfie. Po jo, për sinqerisht po du me kallzu një foto, mujsha me gjetë këtu dikon. Faleminderit. Vall, ma ka bun një foto ben. Jo, Mos me shes. ej. Edhe një ma ka pas më mund. Çfarë? Nal? Çfarë çfarë foto? Ah. As Kujto John ty çfarë Wayne. të kum zerë të As- policia, atë thirrën me hi në polici edhe në Kosovë. Kishte cekat foto, domethënë nuk mujshin njerëz më mgjit pikerrit, çat larg më ke kop. Nuk i Nuk e dishim a jam unë guma njeri. A di çfarë më ka ndodhur kësaj radhe në Amerikë? Në njëjtin rast tu mu sy të kisha më shkun. Tostën e gjesha. Fadili më thirri tha, edhe sa kemi nejt në Amerikë, tha rrisa Fadili. sa edhe sot jemi në Kosovë. Krymi të punë. Mos ta lënë atë ketë. Okej. Ë, cili kish momente serioze, më kanë moment që s'bën me kish një unë si. Mirdonja. Ky bile ka të keq se ka ngjit sa ato. Ë, cili është ma i paparashikueshëm? Mirdoni, Mirdoni, me marrë po të lop. Se si jena shumë faleminderit. pa parashikueshëm, na Okej. po. Faleminderit. valla. Okej, u kry. U i kam që tash ë, një farë rubrike po du me bo me ndryshu stilin e këngëve. Okej. Që të ë, ki me zgjedh këngën edhe zhandrin, me ja ndru zhandrin, për shembull njëna prej këngëve. Mi marr një këtu, një këtu, a? Po, hajde të provojna. Qëre që ato për shembull? Vrota dora zemër. Zemër. E, Okej. Shëndesim Vrotën është shoqja e Mirdonit është Po, faleminderit. rap. Ku shumë e thjeshtë, shumë e lehtë, ritmin e ka perfekt. Po ne ne Atë, se jo, na ma- duhet jena mësa me këtu. Ty i tra. Unë nuk më rrozh, okay. Ku Ja, a një mama besi si kush më në po vot bile? Po s'po më kujtohet teksti. Ti e fajtor që zemër ma ke Që ty. perfekt. Po e shpejt është. Veç jep bine do akorde viti mësoj. Mm. Unë pe kënaj tani apet ngri kështu. Ti je fa... Ah. Njeri nise? A dhe që një Je Ti e fajtor se zemër ma ke ty. Prete na ashtu kështu. Hajde. Hajde. Jo, ashtu kështu e s'po ket. Veç pa, veç Yeah. pa. Si buta pak, hajde. Hajde pak. Gjopna në përboshe duhet borin me kosit. Qysh është mërë konga, pret? Super, ine, vazhdo Ti me çdo fajtor. gjashtë, na se mirë është. Harove ti, harove ti, harove ti se qa kena pos na dy. Harove ti, harove ti. Harove ti se qa kena pos na dy. E, se di, po që. Çu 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 çu. Po që qa po shdi, që po më vëlla. Katër dos pa ti harrove ti harrove. Çu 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 çu. Çu më ndrej kishë, na po diçka mos ta di njerëzit që jetë. Valloj, dhe e shtine. Tani diku përfundojnë, a e kom shkru në grup parë po. Po sa. Rreth plazhit. Pasha zotin, na po na dha dhe dhurata dura, edhe kush dhe Ata qoftë. s'po ta zgjedhë unë ty një. Hajde, Që, a, ju jeni të zgjedh për mu këtë, po kështu Po, diçka masi. ma të mirë me vëlla se. Çe, po e pse lypa heq. Dhurata pak me dura bona diqysh, interesant. kjo zemër i ka do këngë që kthehet një pop kjo. Jo, no, shumë mirë e ke kthy. Po zotin. Bile më A shkruajti. pëlqej, vëlla? Unë më shkruajti dhurata. Elita 5 më fal, veç kështu e kisha lënë, se shumë e duket këngë. Po? a? Hajde të kqyrim ç'pi vjen pra në zhanri. Në shtëpi vjen, pres. Mos e ka shkruaj e tani na e fshin. Elita 5 më fal Tallava. Shkruaj se nuk besoj ti. Ja, ja. Opera. O per. Po apet ma le Tallava e Ma pa. mi. Allah. Ja se pa lidhje bre. Nëse fjalët Qysh e bën opera. Nëse fjala s'ka kuptim Ma e mirë është heshtja Po është zotin e madh bine këqyre që është bika numri dasma. Nëse gati është i U shikam pinot s'keta. Njësoj është dhe buseshja Ta kënoj normal, hajde. Më fal, të lutem më fal Që nga vetja së ndaj Ti e di se jam pa faj Më fal, të lutem më fal Që nuk mundem të liroj Të jetoj e të të harroj Na po ne halal A vërtet që të ndaj numër Allah Heq, po më duket sa po po kërkesa. U nol si Po bitcoini kërkesa është tash. Nuk po lidhet 59 u nol Ë, A ka mo të e kryn hajë svarane se keq i kënaj Po, Dëllë është ama po. Po. Se kisha. Se kisha mundu ma shumë. Jo kisha posë me po mirë dunin qa pit vetë Hajde, mi do. Që na këna për mirë donë, viste këtë që mi vjen. Pe, Okej, pas e kënëni, okej. Oh, jasha marr belbela Pret pak, pret pak, që tash të kallzoj. A, po, vëllor. Ta kompleton kë. A da vale. Perfekt. Mike Dashni, ekip popullore me kënu. Po ti e ki me kënu, da e nive bine Am që për mirë donin. Po dhe, jo veç e bëni plan për mu. E bën jetë për mirë Si bedelje të na qu kështu. E se bën jetë për mirë donin. Te kënojmë që të kokë për mirë donin. Pa Ka sha. po qef, një 50. Unë hala më muj me besu. Këto ka bo edhe Remzia. Po a? Po muj në Unë hala nuk po muj me besu Që ti mu nuk je të më kuptu Gjithçka që pe boj veç për ty, për ty Na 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 ni Dashni, dashni mm. E pas në arru kongë Kongë e mirë dul që kjo, do bëjna krejt. Po vallah. Runi shtëvia Majke fshine qatë kongë. Alo pa dal. Po, alo, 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 alo. Unë po ta qef, ti diçka me një, po nejse Bini sa zgjat ky emision lutë, se vëllai, si të kalon 40 minuta e kam me pagesë. S'po di qysh i morë vesh ti. U bën me Adnanin, na kena rregullu. Ah, okej. Kiku, alo. Okej. Alo, Jo, do minuta. alo mrena në kuj. Ale, ja, Ale dhe ka lëshu aty Shoma për 50 cent, ai çurkun. Ah, okej, po. Ej, faleminderit shumë. Po besoj që mjafton. Nuk mjafton kur na me nej deri më mëngjes. Mjafton një unat Lule në jorgan Kur në mbrëmje jon Por ajo të ka pran S'më duhet një unaz Sonte në gishte mbaj Kur e ndjej unë tek ti Aromën e ti Na fal se na shtatë, do të kalon. Ja së pu me kry, ajtë po po E çka ke A çka je ke? të po Era me shëtorë, veç po na pret dorë kanal. Oh, kryhet se veç e kemi Ja, rrymë. mo, Diqysh, që të, që të, Veç valo veç e kemi rrymë. kur, si të vjen era, mirë të ishin ato kongë 78-sha. Gojda, Aty, jo, ja kjo shkua dorkës të qenë munol. Po pak para, ai mishin sufër, më të thonë. Ai 78-shi i sufrës. Si janë nis, o, jorgani, Ardiano na jorgani. ka ças një lidhje emocionale me mishin sa që nuk ni kur gjë. A e veç. E shoh veç mishin e shoh, edhe mendoj që veç duhet me ju përkushtu 100%. A s'mendoj që Nuk është më ka folë Zoti veç për mesh. Po. A dhe më duket që duhet me Qa menon për vegetarian, vlo? A, u thë, nuk muj me tregu qa Si kuptoj. Jo, ne kisha thënë ato, e kisha thënë provoj, provoj si të pleskavicë vëlla jam një herë, veç një herë provoj edhe kallzëm tani. Po se ka mundësi të se kam provu kurrë. Apo kupton? Për ndryshe, ë Pleskavicat mira, po. Ti bën reklam. Jo, çfarë steku në Amerikë, sa që ajo e akulli që është ish jo dorën, që kaq. Kur ja qit ke ardit fytyrës stekin. Ka çik Unë viqit. unë që atje jam trosh se kë e lyke Prishtinalin prej vështris, e, veç pak. Tlak, ke pjesën tjetër unë. Edhe se tem, kum edhe befasume. të këti u Dhe vi ke kesh edhe me lon. Tani do të vike kesh me lanë, dhe isha kamerier pështjella me veti luj ke kamerier. Take away. Ti go veç 6 kg mesh. Jo, i thash pështjella me veti, tha për me porosi me veti, tha duhet me dal me hi prej dhomës tjetër. A vjen nanën tjetër me porosit ajo, dhe zotni. Atë kujtohet për fund që kem në kërë të shku dik, më duket prej Texasit diku që kem me hongër buk edhe unë që kesh tu flaj qështu që më kish pas një të njëta që fol që fol ai pronori diçka ne tha a pi a pi a pi merrni këtu viza që bën Kjo e që po. Kjo që as si shkon të e ngu, as si shkon që ka to gjumë, e tha, po. U përgjigj ke, e mur përgjegjësinë mbi vete dhe tha, okay, tha që edhe vazhdova me flaj E ko sot fort, po, pasha zotin, e ko. Kur do me flaj, no. Ja, Edhe edhe Donjeta e, e ka pas një të forta, po du me pas tha, një bilard do tham Texas. I tha, i tha, pse me tha ti me lua, do jo, tha, veç po kam qenë ashtu bilard. Me pa. Yes, me- E përshëndes mentorin shumë është. Si që këne ka verizoj është edhe. Po, bash. po po përshëndes Ben që na rrim ose e kryjm ose Përshëndes rrim. shumë na u knaq shumë Qa ke të thonë ma herë diçka? Ma herë këtë të thonë që na me nej deri mëngjes këna konë me knue, me fol, e, me kallëzu, e snalëm. Edhe me të te ma interes me rak si si qelën, po Herën, për herën tjetër. në sezon dimrit. a në sezon dime, Se do do kur me të tash shtot. kena punë, kena do, mos me bojnë qira ato temat e na del. Bja numri do osma. Jo vetë se mendojnë njerëzit që ku me di çfarë Je. tema, bini është të dash me qenë një biznes të ri, e do ishim pak me. I përndesh shumë që keni gjithë kohë, se e di që jeni Knaqësimin. të angazhuar edhe keni sa veç jeni tu përgatit për sezon, veç pse që kishte vy një farë pushimi me pas, Jo, një lloj, farë para knaqësi, por- përgatitje. Edhe ambienti këtu ka ka për një me pushu njëri, me najt një gjysore për qefi. Edhe është knaqësi me qenë në emision të ti. Përndesh shumë. Ë, kjo energjia është e njëjtë gjithë që aty ku je, sa e takohem. Ë, shpresoj që njerëzit ju ka pëlqyer çka kena fol, çka kena këtu sonte. Edhe shihemi dimrit, a? Dimrit Po, po. këtu se na shihem prapë në studio se Po. në emision. Përndesh shumë ju ju uroj punë mbarë tash në sezon. Ë, shpresoj që keni me kalu lehtë, keni më kënaq, keni më kënaq këtë ata që kanë me qenë prezent non stop me juve në darsma, ata dasmorë që mendoj që kanë bërë zgjidhjen e duhur që ju, ju kanë thirrë se e di që s'ka shans ju me shkon ju kërkon se edhe ju kum përveç që jeni me ju kum një edhe të bo muzikë, e kena kena pas rast më konë edhe bashk. E di që e bëni punën mas miri, perfekt atmosferë, Faleminderit. edhe Shani një zeqe. U kry. E me qinë story së kuljone që pas qitë. Pra. Falenderi për të. Po. Po. Ju kanë pronarët e Monsit, inshallah të na kanë një. U kry, u bëla që të. Edhe shihemi pra me projekte tjera, shihemi në studio. Po besoj që ë vjeshta na pret me shumë projekte. Definitivisht, kena kena përgatit diçka që i rrën vesh vjeshtës. Po. Për verëve që i keni kongë, të ngoni, kënaqeni, shijoni verën, bashkatëtar që vinë, shijone, sidomos na edhe ndasma që jena ndoshta mbi 80% jena ë, ndasma të çifteve që vinë për diasporës. Diasporës, po. Kështu që është kënaqësi që i kemi edhe kënaqësi që kemi me festu bashkë me ta. Ë, shikues të nderuar me Milon Ordin e Bini, këta nuk e mbyllin kurrë emisionin, kështu që ë, Mbyllëm i po, Cila po, pika? po e mbyllim emisionin. Rrini me ë, Dukagjin apo? Po. Rrini me ë, Dukagjinin, rrini me Bini Diez, rrini me Dheze në verë, po me fantastike janë nisur edhe me filozofu tash me zgo. Allah, na Natën e des- mirë, shimi, po mendoj shini me Binin jo, edhe Vim na Në safir të radhës, po. Po, vina kanë. Faleminderit shumë. Natën e mirë. Ciao, ciao.